هما يتشمان ديال بكور في كامل بحري نبربارن دي بلامب نينات يوغوتين كيوشين بوشة تروباتان بلوت بلوت مورا سياري دي نشتريوه لكوريش بي چارچافت بري اتصاري سي سكولفتوري تورپروار بورا مرتي ماسن تنده shkrinte në përkofshe ije në përvithet gjysmahane. Po për ne ajo s'kje borë, kje sheqerë kje i thte zoti, të qetëson të për njaku të tërpuar ati moti. Shkriu bora me rënkime, gjërsa doli toka poshtë, për mbi kryh të trupit tëndë, unë isha krishti pa një goshtë, Krishti moshës 20 vjeç me një bibël kuturu ngjisja male të Sinajt ata ishin gjinte tu o më i çmendje bekuar bëu prapë gjallë për mua po bje borë për 20 vjetësh më ke hyre kjerë në thua më kanë betur cakonji në përprush të burëris një përrua gjaku qanë tek një bregi dashuris. O mëjt shmëndje bekuar, thike ambël paharim, në përporën ty pëllëmb, në një natë të jugotim. Kysh imbushet trupatan, plot e plot me urasjari, dhe në shtrive lakurik, bi qarqafët prej atësari.